Brukseli sërish do të jetë vend takimi liderëve të Kosovës dhe Serbisë më 2 maj. Pas marrëveshjes dhe dakordimit për aneksin e saj, ndërmjetësit tashmë presin hapa konkret nga palët në vënje në zbatim të pikave të marrëveshjes. Detyra e Kosovës në këtë takim është të shkojë me propozim për statutin e asociacionit. Emisari special i SHBA-s Gabriel Escobar tha se presin që në këtë takim të ketë propozime iniciale për formimin e asociacionit. Kjo do të thotë se të gjitha palët duhet vinë të përgatitura, ka thënë emisari amerikan për mediumin serb të njug. Më 2 maj në tavolinë negociuese do të dorëzohet një draft për statutin e asociacionit nga Kosova, por deri tani nuk dihet asgjë për të dhe as për ekipin që do të bëjë prezantimin. Përbërja ekipit menaxhues nuk është bërë publike deri më tani, përveç se dihet që në krye të tij është një deputete e kuvendit Serbis. Ky ekip antar të të cilit janë ndruar ndër vite, pati bërë një herë një propozim, por që u hodh poshtë. Në rast se edhe kësaj herë ndodhe njëjta, shkarkimin e këtij ekipi e ka paralajmëruar kryetari i kuvendit Kosovës Glau Konjuca. Ai pati edhe një koment mbi deklaratën e emisarit amerikan që kërkoi nga Kosova propozim konkret për asociacionin. Sipas Konjuvcës, marrëveshja e fundit Kosov-Serbi është ndërtuar mbi dy binar. Binari i parë sipas tij është njëja de facto nga ana e Serbisë, ndërsa binari i dytë është asociacioni, të cilin Kosova, qeveritë e mëparshme dhe një majorancë e mëparshme në vitin 2013 e ka pranuar. Kosova duhet të tregojë që nuk ka kurfar obligimi dhe nuk duhet të bëjë asgjë pa u realizuar binari i parë që është njëja de facto, ka deklaruar Konjuvca. Escobar në deklaratën e tij për zërin e Amerikës tha se pranimi i asociacionit ishte i vështirë për qeverinë dhe Partinë e Kurtit, por se tashmë ai është pranuar. Çështja e draftimit të statutit të asociacionit komunave të banuara me shumicë serbe, ekip ky për të cilin të gjithë flasin dhe askush se ka parë, mbetet ende mister. Kryetari i kuvendit Kosovës Glau Konjuvca para gazetarve tha se po që se ky ekip paraqet një draft atill që shkon sipas interesave të Serbisë, ai duhet shkarkohet. Pikërisht një deklarim i tillë zgjoi reagimin e të ashtuquajturit drejtor i zyrës për Kosovë, Petar Petković. Ky i fundit tha se Konjuvca nuk ka mandat për të shkarkuar ekipin serb menaxhues dhe se asociacioni do të bëhet në përputhje me marrëveshjen e vitit 2013, e ratifikuar edhe nga kuvendi Kosovës. Glau Konjuca, i cili mezi Adel të drejtoi kuvendin e Kosovës, nuk ka mandat për të zhbërë përbërjen e ekipit serb menaxhues për draftimin e statutit të asociacionit. Pra më mirë Konjuca të vazhdoj me punën e tij, sepse përbërja e ekipit serb është konfirmuar nga autoritetet ligjore serbe, deklaroi Petar Petković. I dërguari i posaçëm amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, duke folur për marrëveshjen e orit për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, ka thënë se ishte një arritje jashtëzakonshme dhe nëse zbatohet siç duhet, kjo mund të sjellë një epokë të re të marrëdhënieve paqësore ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Ai gjithashtu tha se pret që të ketë një propozim nga qeveria e Kosovës për asociacionin e komunave me shumicë serbe deri më 2 maj, kur Kurti dhe Vučić do të takojnë në Bruksel dhe vlerësojnë përparimin e qeverisë dhe kryeministrit të Kosovës lidhur me këtë çështje. Por përvoja në Ballkan tregon se arritja e një marrëveshje nuk do të thotë që problemet janë zgjidhur dhe zbatimi është çështja e tyre kryesore. Sipas Escobar, SHBA dhe BE kanë parashtruar një agjendë agresive në bazë të së cilës ekziston shpresa të ketë një kalendar të zbatimit të gjitha pikave brenda vitit. Kryeministra e Serbisë Ana Brnabić deklaroi se Serbia nuk është neutrale në lidhje me luftën me Ukrainë dhe se ajo dënon qartë pushtimin rus. Duke ju përgjigjur pyetjeve në panelin e konferencës në Dublin, kryeministja vuri në dukje se Rusia shkel ligj ndërkombëtar dhe se Serbia mbështetet të gjitha rezoltat e OKB-s që dënojnë një sjellje të tillë. Në këtë drejtim ne kemi harmonizuar 100% politikën tonë me politikën e jashtme dhe të sigurisë së BE-s, theksoi Brnabić, dhe vlerësoi se sanksionet nuk janë zgjidhje sepse mbi të gjithë ato prekin njerëzit e thjeshtë, gjë që e kemi ndjerë dhe në lëkurën tonë në vitet 1990. Nga ana tjetër, siç theksoi ajo, njerëzit në Serbi janë të zemëruar që i njëjti parim i respektimit të integritetit territorial dhe sovranitetit nuk zbatohet kur bëhet fjala për Serbinë dhe statusin e Kosovës. Pikërisht këtë kryeministra serbe shesi si standard të dyfisht nga ana e Perëndimit. Ne ishim ndër të parë që dënuam referendumet për pavarësinë e Donetskut dhe Luhanskut. Kujtoi Brnabić dhe deklaroi se jetojnë me një botë thellësisht të ndarë në të cilën duhet të jetë plotësisht pro ose kundër diçkaje. Ana Brnabić theksoi se Beogradi mbetet i përkushtuar për dialog me Kosovën dhe arritjen e një zgjedhje kompromisi, para se të gjithash për hir të gjeneratave të ardhshme. Megjithatë, ajo beson se Prishtina po i pengon negociatat.
drejtori të ashtuquajturës zyrë serbe për Kosovën, Petar Petković, duke u përpjeku dëshpërimisht të mbroj shefin e ti, i cili ka urdhëruar që lista serbe të mos marë pjesë në zgjedhjet e jashtëzakonshme lokale në 4 komuna në veri të Kosovës, është marrë dhe me raportuesen e Parlamentit Europian për Kosovën, Viola von Kramon. A i ka thënë se do të ishte më mirë që Violës t'i vi keq dhe të protestoj për faktin që Prishtina prej 10 vitesh po refuzon të përmbush obligimet e saj dhe të formoj asociacionin e komunave me shumit serbe, për të cilën është pajtuar në dialogu në Bruxelles, se sa të sulmoj listën serbe për mos pjesmarje në zgjedhje. Lobistja e hapur shqiptare në vënd që të kritikoj fëmijën e saj nga Prishtina për mos respektim të obligimeve të nënshkruara, ka fajsuar Beogradin zyrtar pas një provë, se a i qëndron pas vendimit të serbëve nga Kosova për bojkotimin e zgjedhjeve, ka thënë Petković në një kumtes. Kryenegociatori serb në dialogun Kosovë-Serbi nuk u mjaftua me fyerje, por ka shtuar se, për para se të vazhdoj të marë rog, për sulmet ndaj Beogradit, von Kramon duhet të shikoj deklaratën e, si që quajnë ai, listën serbe, të formuar nga Vučići, populli serb nga Kosova të datës 5 nëntor 2022, ku thuhet se nuk ka kthim në institucione derisa të formohet asociacioni në përputhje me marrëveshjen e Brukselit. Obligimet ekzistojnë vetëm kur është në pyetje Beogradi, ndërsa Prishtinës gjithçka i falet, ka vazhduar Petković, duke shtuar se nëse është kështu, atëherë të mos na fyej inteligjencën, duke zëvendësuar tezën se serbët e Kosovës dhe Beogradit zyrtar janë përgjegjës për gjithçka. Ambasadori amerikan në Serbi, Christopher Hill, ka thënë se Shtetet e Bashkuara do t'i monitorojnë nga afër zgjedhjet lokale në veri të Kosovës të dielën më 23 prill. Ai është shprehur se jo vetëm Shtetet e Bashkuara, por edhe shumë shtete të tjera besojnë se tani nuk është koha optimale për t'i mbajtur zgjedhjet, duke patur parasysh që jemi në një moment kritik, në një moment shumë të rëndësishëm për dialog. Më herët i dërguari i Departamentit Amerikan të Shtetit për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, ka thënë se SBA do t'a njohë rezultatin e zgjedhjeve në veri të Kosovës, edhe nëse lista serbe i bojkoton ato. Lista serbe refuzon të marrë pjesë në zgjedhje me arsyetimin se nuk janë përmbushur dy kërkesa: formimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe tërheqja e njësisëve speciale të policisë së Kosovës nga veriu. Ministri i Punëve të Jashtme të Serbisë, Ivica Dačić, pas një takimi në Paris me shefen e diplomacisë franceze, Catherine Colonna, tha se presioni i bashkësisë ndërkombëtare do të jetë një rëndësie vendimtare për të detyruar autoritetet në Prishtinë që të përmbushin obligimet e tyre dhe të formojnë Unionin e Komunave Serbe. Çdo gjë tjetër, thot Dačić, do të ishte shpërblyese për Prishtinën, liberalizimi vizave apo fillimi procedurës për antarësim në Këshillin e Europës. Ai, duke përcjellë qëndrimet e Serbisë për situatën në Kosovë, deklaroi: "Detyra e perëndimit tani është presioni mbi Albin Kurtin. Boll kemi pritur 10 vite." Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić përsëri qëndrimin e Serbisë se nuk do ta mbështesë antarësimin e Kosovës në OKB. Me Perëndimin kemi biseduar shpesh herë kohët e fundit për situatën në Kosovë. E përsërisë që të mos ketë dilema se nuk do ta përkrajmë antarësimin e Kosovës në OKB dhe në agjensitë të specializuara, si dhe institucionet e OKB-s, deklaroi Vučić duke shtuar: "I kam informuar qartë të gjithë ata që marrin pjesë në negociata me Kosovën. Ju kam thënë në sy edhe Borrell, Lajçak, Solaç, Macron dhe Blinken, dhe të gjithëve në glob me të cilët kam biseduar." Ministri i Punëve të Jashtme Ivica Dačić vlerësoi se marrëveshja e Brukselit është arritja më e madhe e Beogradit në kuptimin politik pas vitit 1999 dhe rezolutës 1244. Gjegjësisht se është diçka e prekshme që Serbia e ka marrë për serbët në Kosovë. "Ka i shumë vlerë sa që prej këtij shkaku po i shmanget zbatimi të saj Prishtina. Me kaq shumë kohë sa ka kaluar do të kishim aplikuar 1 milion herë." U shpreh krye diplomati serb në një paraqitje televizive me rastin e 10 vjetorit të nënshkrimit të marrëveshjes së Brukselit, shtylla kurrizore e së cilës është bashkimi i komunave serbe. Sipas Dačić, Serbia në këto 10 vite ka qenë ekspozuar ndaj hipokrizisë së bashkësisë ndërkombëtare. Kujtojmë se në 19 prill të vitit 2013 ishte Hashim Thaçi dhe Ivica Dačić ata që nënshkruan në Bruksel marrëveshjen e parë për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Kjo marrëveshje u ratifikua nga Kuvendi i Kosovës më 27 qershor të po atij viti, duke i dhënë asaj karakterin e një marrëveshje ndërkombëtare. Në anën tjetër, Parlamenti i Serbisë nuk e kishte ratifikuar me arsyetimin se për Serbinë ajo nuk paraqet marrëveshje mes dy shteteve. E cilësuar si historike nga zyrtarë të lartë të BE-s, ajo parashitet rregullimin e çështjes që ndërlidhej me krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe.
Parlamenti Europian ka kërkuar nga Serbia që marrëveshja me Kosovën të jetë bazuar në njohje reciproke në mes të dy shteteve, shkruan media serbe në një. Kjo sipas njërës nga pikat e raportit TPS për përpunimin e Serbisë në rrugën e saj drejt antarësimit në BE. Raporti bën thirrje për zbatimin e plot me mirëbesim dhe në kohën e duhur të gjitha marrëveshjeve revelante nga të dyja palët, duke përfshirë themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Në këtë amendament po ashtu u bë thirrje të dyja palëve që të tregojnë leadership dhe të jenë të gatshme për të marrë vendimet e nevojshme që të çojnë në përparimin e dialogut dhe në pajtimin ndërmjet shoqërive të tyre, dhe theksojnë se mjedisja aktual gjeopolitik e bën edhe më të rëndësishëm të kalimin e trashëgimisë së të kaluarës dhe angazhimin në negociata kuptimplota. Gjithashtu theksohet se normalizimi i marrëdhënieve është prioritet dhe parakusht për antarësimin në BE. Gjithashtu kujtohet se përmbajtja nga retorika e luftës dhe një qasje agresive politikës së jashtme ndaj vendeve fqinje është një parakusht për normalizimin e marrëdhënieve rajonale. Në raport thuhet edhe se të gjitha veprimet që kërcënojnë stabilitetin dhe vënë në pikpyetje procesin e pajtimit do të dënohen ashpër. Partia Serbe të Kosovës nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet e jashtëzakonshme që do të mbahen 23 prill në 4 komunat në veri të Kosovës. Këtë e ka bërë të ditur vetë lideri kësaj partie Aleksandar Jablanović gjatë një konference të jashtëzakonshme për media në Leposavić. Kundërshtari ynë politik është Lista Serbe, por kjo nuk do të thotë se kundërshtar kemi shtetin dhe qeverinë e Serbisë, ka thënë Jablanović. Ai theksoi se vendimi për tërheqjen nga këto zgjedhje është marrë sot nga këshilli i kësaj partie dhe do t'ju bëhet thirrje të gjithë simpatizantëve që të dielën të mos të dalin të votojnë. Zgjedhjet e jashtëzakonshme në veri të Kosovës po organizohen pasi kryetarët e komunave nga radhët e Listës Serbe, partisë më të madhe të serbëve në Kosovë, kanë dhënë tërheqjen në nëntor të vitit të kaluar si shenjë kundërshtimi ndaj vendimit të qeverisë së Kosovës për regjistrim të makinave me targë ilegale serbe në Republikën e Kosovës. Nenad Çanak, politikan serb nga Vojvodina, ish kryetari Lidhjes Social-Demokrate të Vojvodinës dhe ish deputeti Kuvendit të Serbisë, që me deklaratat e tij jo rallëherë ka trazuar opinionin serb, duke mos u ndalur me kritika ndaj pushtetit në Serbi për temat aktuale, është shprehur qartë azi edhe për skenën politike në Serbi dhe Malë të Zi, luftën në Ukrainë dhe presidentin e Rusisë Vladimir Putin. Ai nuk ka dyshime se Serbia e ka njohur Kosovën dhe se do të ketë obstruksione në zgjedhjet e të dieles në veri. Për këtë ai akuzon Beogradin zyrtar, për si shtot storjen se Kosova është Serbi dhe se është çështje kohe kur ajo të kthehet nën sistemin kushtetues të Serbisë. Në të njëjtën kohë, disi kamufluar, ai thotë se është lançuar teza e duam Kosovën, por nuk i duam shqiptarët në Kosovë. Ky është thelbi skizofrenisë politike, e cila njerëzit në veri të Kosovës i sjell në hamendsi se atje diçka do të ndryshojë brenda natës dhe se duhet pritur një kohë më e përshtatshme. Koha më e përshtatshme do të jetë kur Rusia ta mund Ukrainën dhe me ndihmën e madhe ruse do të ndryshojë tërë situata në Kosovë në favor të Beogradit, që ka lidhje të afërta me Kremlinin. Natyrisht kjo është një gënjeshtër ordinere. Kjo nuk do të ndodhë, thot Çanak, dhe e tëra kjo si pas ti bër njerëzit të jetojnë në një përkohësi të pafund. Kështu pyetje thelbësore është se a dëshiron njerëzit atje apo jo të marrin pjesë në zgjedhje dhe të kenë përfaqësuesit e tyre në organet e pushtetit. Në një atmosferë të tillë është logjike që veriu i Kosovës të bëhet mbretëri për grupet kriminale, të cilat shfrytëzojnë papagesë edhe energjinë elektrike për prodhimin e kriptovalutave, dhe kur pengohen thonë se po ndiqen për faktin se janë serb. Këtu Çanak e sheh thelbin e problemit dhe shprehet i bindur se këto grupe që përfitojnë nga statuti pas zgjidhur do të përpiqen që të shkaktojnë kaos për të mbijetuar. Opozita në Serbi, thot Çanak, do të duhet të ofronte zgjidhje të tjera nga ajo e Vučić, por ajo në më të shumtën e rasteve ofron të njëjta si ai. Pa trazire në veri të Kosovës dhe pa mundësinë e aktivizimit të fuqisë ballkanike, Rusia humb elementin e rëndësishëm për bisedime me Perëndimin, sipas parimit se nëse nuk na lejoni të bëjmë në fqinjësinë tonë çfarë duam, do ta djegim Ballkanin. Rusët në dallim nga Perëndimi mendojnë 50 vjet më herët. E tëra kjo është përgatitur shumë herë se tani, dhe tani veç se po shihet. Asociacioni komunave me shumicë serbe, thot Çanak, është i rëndësisë madhe për presidentin serb Aleksandar Vučić, në mënyrë që ai të flasë para opinionit serb për fitoren e madhe, duke mbuluar kështu njohjen e Kosovës.